100 vjet më parë, 385 fshatra në jug të vendit ranë prej masakrës së luftës së parë botërore, ku pas 6 muaj rezistencë, banorët braktisën fshatrat e tyre, moment që u shfrytëzua nga Greqia për të zgjeruar kufirin territorial në brendësi të Shqipërisë. Kjo datë është përkujtuar nga banorët e fshatit Bosh të Sarandës, si rrisjellje në kujtesë e sakrificave të parëve për kombin shqiptar. Për para të rinjve që më së shumti ishin në këtë aktivitet, profesora Stritleka, i njohur për kontributin e tij në vendosjen e bustit të Skënderbeut në Gjenevë dhe në të tjera kryeqytete europiane, ju kujtoi atyre se ajo që i çon kombet përpara është atë dashuria. Atë dashuria, patriotizmi do ta shpëtoi këtë vend edhe nga korrupsioni. Thoni si doni, po vetëm ajo na shpëton, nuk ka rrugë tjetër. Nga ky takim banorët e Borshit kanë përshëndetur edhe ndarjen e re territoriale, veçanërisht për katsinë e zonave të tyre në të.